30 shtatori është afati fundit për të gjitha timpaguesit për të përfituar pagesën në shkallën tatimore 8%, përfitimet e pashpërndara ose dividendin, të realizuara në vitet 2017 dhe më parë. Në zbatim të ligjit për tatimin mbi të ardhurat i ndryshuar, tatimi mbi dividendin, përfitimet e pashpërndara të realizuara në vitin 2018, përfshirë rezervat dhe fitimet e kapitalizuara, u aplikua në shkallën tatimore 8% për pagesat e kryera brenda datës 20 gusht të këtij viti. Po kështu do të aplikohet shkalla tatimore 8%. Përfitimet e pashpërndara të realizuara në vitet 2017 e më parë, me kushtin që tatimi të paguhet brenda datës 30 shtator. Sipas dhënave nga Detyria Përgjithshme Tatimore, në rast se ky detyrim nuk paguhet deri në datën 30 shtator, tatimi mbi dividendin për vitet 2017 e më parë, atëherë shkalla tatimore e tij do të jetë 15%. Kujtojmë se sipas dhënave nga Drejtoria Rajonale Tatimore Korçë, ndryshimet e paketës fiskale 2019 në zërin e dividendit dhan rezultatet e përtkënaqshme në realizimin e të ardhurave, duke realizuar rreth 92 milion lek më shumë për muajin gusht, krahasuar me të njëjtën periudhë me një vit më parë. Nëse bizneset nuk paguajnë këtë detyrim për periudhën 2017 dhe më parë, atëherë në datën 1 tetor do të duhet ta paguajnë në vlerën 15%.